Rërdin. Ha, më fal, urdhno. Unë ti s'jam tu të pa, ti a m'shef mu? E di pse e bona këtë forum? Se ato fëmijët e ki pa kur e shtrive shkrijen dikun dhe menojnë që s'duken. Shti unë i hunu të s'shof ti. Ai tu m'pa ti unë s'shof ti. A me ta po qejfin? Jo s'të shoh. Përshëndetje njerëz, jena rikty me një video të radhës, jena këtu pra në studio të Alkës, ose studio teme. Shumica për juve e keni pa nëpër live streama. E, jena tu e bo një loj me Nëredinin, qështu valla. Ju, shka i keni pun? Jena tu e bo një loj me pije. Kena marrë do pije të çuditshme, ama që atë mas kamerave janë kejt, po si do qoftë keni mi pa se çka janë, kur t'i bëjna kombinime. Ti në të po që kena këtu një. Qysh i thojnë qësaj shqip? Cef. Po tash çfarë ceva ti ka qit ty dupli nipli a lipli lipli? Jo, nuk i thojnë cef shqip. Pip. Jo, as pip. Cef po të voli, vlo, kujt të që i thojnë? Fysht. Veç ke me fyshta, deri sa të them edhe gjyshja. E she, gramatika, she dhe me thonë, njeri shkollës këtu. Pra e kena këtu një fysht, një cef, ose një pip, një kuti edhe një tas, këtu më lejna. Qa kena me bo? Kena mi shti pijet në tas edhe nëpërmjet fyshtës kena me diktu se çfarë pije është ajo. Ama, s'ka dhe me thonë pijet lejta këtu. Ta dini veç. Apo ja nis unë një para, ti i parë. Ti. Okej. Do me thonë kena me bo kështu. 5 pije Nëredini ka me gjejt 5 pije une. Pi 5 pijeve, nëse unë i gjej 3, Nëredini i gjejnë 2, hu, edhe e ka një dënim. Dënim e din ju, bejsbollin e axhijës. Ka kraja. Vazhdojna, une i par i mbylli syt, edhe ti bone koktejlin. Valla ta dish se s'jam tu të pa kurgjo. I kam Sa sytë- kishte ajo? Ha? 3. Jo, hiq. Ama Nëredin, mos të më helmojsh najsen. Jo, më më stani. Ama mu shfolla pak. Qysh dush, Nëredin, veç fash do të lutë në më shpejt. Se mu bënë sit këtu, Hajde. si mi të pogaqe. A ti qeli? Inshallah s'kishti një sen keq. Jo, Jo, me t'ja di trunin në ti, për qatë. E theva astalin. Ama ti mos i merr erë. Valla tut në pitej. Jack. Oh, ti valla bila shumë keq. S'ka lidhje, ti pastron bakteriet. Uftëll. Po. Uftëll. Ufëlla, uftëll. Uftëll. Ufëlla, A uftëll. gjeta një me, menova njërë mas kishti dhe një limon, ama shumë ka na Jack, s'do s'qok, a i kishti dhe një sen tjetër, këto jo. Jo, veç limon, veç ufëll. Në vëzim, 5 unë 5 ti, Okej, me një tas tjetër. tjetër aty. U, vazhdojna me të radhës, la, la, do të valla, bila ma bone sherin, pa shalla, gjyksi atu më kallë, valla, bila se ki iden sa Jack ka. Mos këshir. Shiri. Po hajde be se si Qe, të ndrejsh qe. ku me di çka se valla bila e disa ai Sa? tha munimi kam pi qasaj që ndave. Pasha Allah se ki ide. Ja se në rrezikoj pi ti. Ti das. Bismillah. Hajde unë e mojtë i pije. Jo, nuk o puna që i be, po tutna. Hajde, ba i ki thonë vetit burr. Çka fol ti? Çka po don? Çka fol? Çka po don? O çka fol? Çka po don? E, a të tutna kush ajo? Lëng peshki. Po pra. E gjeta? Ma që e mirë, valla. Këtë i kisha pi edhe kështu, ama s'din ka. U desh unë i parë mi bo këto senet. Brum! Ala, të më dhim që e ufllës. Moj Hatixhe, moj shëmin kuqe. Nona moj flokte. Kallzojmë kur mi qik. Po hajde, shumë i të vanu, valla, bila, po deri, shti Valla 4 herë. koktejli, so let mu bo. Hajde. njerëz, dhe me thonë, une jam trullaf pi uthlës. Tre në redina më duke, për në redin ku je bëllë, shka, hajde tu e na video. Së në TikTok, shko. Rasoj. Cvekla. A e kallzove në kamere? Po, që i thojnë cveklës shqip? Cekëll. Se di. Që thojnë, nëse e di dikush do ta shkruaj në koment aty se një mama si lang turshie më duk ka valla. Oh, po s'ka këput kjo me një peju, majka. Vesh ma shpejt, losht ka ma shpejt, shumë i ka dalë shumë je. Shumë i ka dalë shumë je. Prej të rëllo. Plus Ti kur s'më bosh barmen. Ja. Ama, qëra edhe... Në rëdhim ti s'jam të të po, ti mua më shef? Shti ki me pi ma shumë, jo veç pak. Ja, ve, ku me di që kish ti aty dëni marimonge kish ti aty më rejna. Jo, baskije. E, sa që di ti e bën. Hajde, o në rëdhim. Qëre vëlla pricis di. Hajde, be. Oh, oh, shumë të e nik të tu mush bardak. Ku, ku. A ti qeli si? Jo, hajde. Valla. Oh, qëtu ku që pas ka bu, diçka. Pi fabrike ka dalë cefi qështë. Bismillah. Ama pi ma shumë. Mësi kshi produkte. O, va. Mësi kshi produkte. O budalla, e disa e kej që kana. Ama se di shka që jo, valla sa të marok heq. Kjo pas ka e idh, Mos prite amël me qëti. mëso lang djathi. Ja, e hupe. Shka? E pse ama ja, Tos. ama shumë e trashme na mu duke. Po shti, a që i tanë në fabrikë, shumë të rashë keni bu. Se dini ju Mshili shka është. Me pije helm. U këput. Kënë e madhe. Ale, qëtu a bën, qëtu, qëtu a bën. Ja, Valla, si bila s'shiri. Këshirë ti, këshirë. Po, Allah, nuk shiri, o budall, fer luj. A di qka? Shte në këtu, në dukser. Që? Moj Hatixhe, moj shamin kuqe. O, në redim, ba, e di me se jam të met pa ajrën e kryen që e kum shti këtu më nej. E, be, gjo, le që jetu otrovit me ato pijet, po edhe frim së më le me marrë. Ajde, o, në redim. A, sa u vanojshe, po ti shumë u vanojshe, be, do. Aj, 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 aj. O, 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 ti O, në prit, redim. prit se unë nga trova. Po shkaj të bo, o, në redim, aj të e mjell dëni kafsh. T'ja mash dëni tamël, a shka puna. Dejla jam të ngari. O, po. Zdi pse jam të menu që që këtë heres Ki mu e mu. drejt në toksikologi. Hajde. Valla, për ti të tu të këtë njeri. Që këtë e pita parë se më ka ra sheqeri. Ama shumë paket e piti. Po tut, na valla, ose kom e di çka mund është me asi. Po helëm sa. Bu. Kjo është ujë i pequrkave. Bravo. Halal të koftë. A e gjeta? E gjete. Pi 52, pi 53. Do më thonë pi 5-ve, 3 i gjeta, kështu që ja lëshoj renën Loshkës Haxhijes në vere këto është. Oh, Ta shofe pak si o ki veni këtu mu ullë. Qa bo qa vit. Ti je i parë, ti i dytë në fakt, po. Hajde, a m'ja nisë me njera, mo me brejt fa. Jo, jo, ti lirisht të mbylli syt. Mbylli syt e qaj me lot. Ja, hej, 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 hej. Valla që e sëm të po. E çka ki me bo? Jo, jo, s'besoj ti. Valla, Po hec provoj këshire. Qaq sa i besoj hijes teme që vesh përpara mi, qaq edhe ti të besoj. Merë qatë kapuqin, atë që të kemi mshet se i të qatë kapuqin. A ta kom prish, ne? A, qështu, qështu, të dish, se muj, për shembull, më zgavo me këshirë. Në kamerë, a, mirë u boshti. Fokusi, jo, jo, shumë mirë. Bo fokusi. E mushe. Ka dale, s'be dos, tonë e parzit prita një saat, ti s'um pret hiq. Ka dale, se jam të, të ta rregullu fyshtën. Ajde, urdhëro. Ama i ki përzi dy sene. Jo, jo, Ai jo. jo, jo, një veç, një veç. Ma, ta shohim. Si ka në ndjenja? Oh, si në të lëtë. Unë mi, u knoqa. U fëlloj limon. Jo be, Ai, po edhe limon paska. Pështi njërën të shmeske. Të dhija ti ki përzi. Jo be, jo. Jo, valla, edhe limon paska. Okej, hajt, okej, kështu, kallzoma për shembull të parën cilën e kum qit. Ai, ishte të parën. A ba, hajt, kallzoj. A ta kallzoj edhe kanë e ki menua. Parën. Së di vëlla, ti kanë e ki nxjerr të parën. A dhe mirë, futja ve. Ti e ki gjetë. Limoni. Ja, uftlën. Uftlën. Ej, farë gjejme. A, be, një me valla. A, a e të më fill shti mu. Ama jam i përzi dy, Pse një unë- veç. Unë e tash ti mu është mi përzi për në fillim. Ja, unë e bajdi i përzin. Bese. Ala është pire mu ka bohe. Ama jam i përzi me vëlla, se ti se di. A ne bajt si përzi, hajt, mbyll. Si të qaj me lot, dhe kuptoj dashnin e vjetër, unë mendoj ti vallëzon, dashuria jon. Që kjo nuk o, që kësi, ta dini, se a i ki po në erës kur e qelë atë frigoriferin, edhe e shet dhe një kont Nutellës, më nënë që ka aerokrem rejna dhe del lëngi turshijës. E, ta dini se edhe kjo është qashtu diçka. Nuk është lëng i kastravecave. Po, hajde, mor. Ka dhe me lasë shpjegim jam të dhona të dost. The next morning. Qëta së se di shka është, ta dish, më thonë veç jem të ta qitë që aty. Për shembull këtë mund është edhe me nga truti, më thonë qëtër senën e shkoku që se di, muj me ta pranu, sikur përgjigje e saktë. Pa, vi qenë. S'kena për ty, lo, shko qelë. Ai, Ave. ko kësim. Ah, Bismillah. qatë shije e ka. Lang djathi. E gjetë. A di pse? Në i cop djathi. A di pse? Urna. Se kur ku më shtru e kum pitë se. A, dhe me këti, në kalzojnë. Po, se kjo ki lang i djathit e shkrin vjamin. Jo që kam vjam, po veç kështu e pisha. A dhe unë s'kam vjam, Po. unë e kocin i trashë. Po, Ato ashtin e gjane ka. Si çdo shqiptar. Po. Mi mbyll? Mbyllë, mbyllë. Mbylli si të qaj me lot, e kuptoj dashnin të unë vallëzoj e ti këndon. E di që jam tek nuk katastrofë kongo, po s'du të më që jam të qitë në tas, për atë arsye. Një qitë e Për atë arsye. A tham diçka? Jo, e mos të kurgjo. Jo, po tham. Jo, e mos të kurgjo. Qash një qitë e knu, sa që mundesh me marrë copyright. Ave, nuk e dim, po shumë fort i këton që të lap, mo, mos e Chelsea. Po, 3, 2, 1, 0, mund t'i hapish. Si. Au, që se ta gjesh halaka me ta bo. A mi kun dy pikë. Dhjet ti kuj. Hac mara. Këshire, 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 këshire. I ki përzi dy, valla, bila, i ki përzi dy. Jo, be, Pasha unë këta po ja zotin. sherr ti, o budo. Ec, mëre. Qa se shirupi ka 100%. Jo, s'jam i sigurt unë. Bë më një tas. Da. Shirup me cfeklla, se kush dush. Po si përzive dy, luj fer. Po fer jam të luj. Po ka një e banëm. Po. E po pse i përzin di? O hajde luj qyqek Sa i kam? Katër, a? Katër, edhe një dhe ti je fituesi i kësaj lojës. Jo, po ti fitove. Ah, pse, kom po. fitua. Po. Ani, vazhdojmë Ani, kështu. a do të thonë për tre bën Po. edhe. Okej. Okej. Ose jo e vëlla, kom fitu unë. Pse me Po, bo? më vesh për qef, tash unë ja dëgjej, 5 5. Ti ki fitua, hallall kofti. Ama jam i përzi. Jo, jo, valla jo, si përzi. Mos mos ma përzi Se ja Se ja kom shumë mërzi. No, Që dhe më tjere. në jo, jo, kështu mbaroj. Mos ta marrë vesh shka i ku shti atë. Ë, Bujrum, çel, çel, po. Më ngoj ka një produkt. o. O, sa i kishin produkte? Luj fair. Sen. Sen, vit A, me bro, provu. ti t'ja bo Po, kështu, apo? Po pse t'ja s'ja bona? A, zba. A, e, Allah të kom që gjejte, hiq pa e provu, e, bravo, Allah po. Bravo, bravo, bravo. Po sembi plus nuk grejfët. Jo, as të shkoj ka. Allah të kom, valla. Unë e dënimin e ha, Apo mi njera kur? më njerë. Si burre, po, e, e pranoj. A të ka kështu pak? Një farë, një farë, një farë, vetë, vetë... Po hajde më shpejt, ama mos i vesh frizi, mos të na prishësh. Që le krija. E kam për qefi. Po lule edhe pak. Veshin ma kiroku, o budon. Po veshin do është. Oh. Se më ndalë zoni, diçka se më të një kur gjo. E të po? Ja, më blloku që Nëjës, bro, që dorë, fitove, valla, Allah të kohë. 5 me 5, a? E di se kur se ku menu që në herë që kjo arma eme kthehet kundra meje, se si zakonisht kjo është e eme, pra nëse problem. Njerëz, faleminderit që e këshirët këtë video, shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo ide që e bënëm. Ë, mos harroni me bo subscribe, me fut në like edhe shkruani në koment se çfarë video keni qef me bo për juve next. Që të shka me thonë diçka për në fund, interesant që për shembull çe fjalë të botë arsye që që kjo ti mrije 100 milion që ky videoklip. Për me në mu. Dhe të përmen ti këtë dislike e bëj. Hajde, bye bye, shifna.